në fundit, si duket, kanë dikuar Golden Eagle që kanë pi publiku aqë të zjarë. Ta shohim tani edhe sfida e fundit. Gosja me motor të shohim se cili do tjetë ai fituesi i kësaj gares. I pari që do të luaj është ekipi i Kaltërt. Adelina, apo më duket, është gati për këtë garë, apo? Jo. Kaloj të motori, Adelina do të garoj gosja me motor për ekipin e Kaltërt. Kjo gari ka 10 pik. Ta shohim se për sa sekonda do të arriti bëj 2 giro Adelina. Rekordin e kemi 35 sekonda nga Keka. Keka na kishtë nga tu. Keka i ka lodhur të qef, është një rekord shumë. Loja po fillon. 35 sekonda s'ka arritur. 5, akoma s'kë zhash. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ojmë se cfarë kohet do të ketë. Arrin të këthesa e partë, tani ka pak më vështirë të këthesa e dytë. Duhet jetë kujdesme. Tani ka vërcen edhe këthesën e dytë, ja këthesa e tretë. Tani pak problem, duhet të këthesë prapa. 15 sekonda kanë kaluar. Shohim. Dhe është afër fundit, afër përfundimit të shtegut të parë për 25 sekonda. Dhe futet drejt këthesës e dytë. Opa! Themi prapa, 35 sekunda. Vazhdon Adelina. Shkojmë edhe njerë me kthesën e tre tani. 49 sekunda, 50 sekunda. Duhet të kthejt prapa më duket apo jo. E kalon edhe këtë kthes, na e prishi krejt shtegun. 62 sekunda! 62 sekunda! 62 sekunda për ekipin e Kaltër dhe shoferin Adelinën. Tani gati edhe Arjani për ekipin e Kush, Adelina. Adelina me 2 aksidente. Po, gati është edhe Arjani për Gor. Hajde, Gordi! Gordi! 10 piki ka kjo loj. Na bëjnë me dje nga regjia se Adelina ka përvoj me aksidente edhe njëtë për dite. Gjithse i ti ka 3 aksidente, ndësa në supersidi pa 2 aksidente. Tani është Goldi. Arjani të jetë gati për 5 sekunda. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisu Goldi. Niset Arjani, starton edhe koha, të shohim se çfarë rezultati do ta ketë. Kthesa e parë tani e vështirë. E ka vërtetë pa problem apo jo? 15 sekonda për Arjanin. Shohim tani kthesa e dytë për të. Është duke humbur paksa në kohë. Duhet të futet më nga dalë në kthesa. Ja, tani kthesa e fundit para përfundimit të shtegut të parë. 36 sekonda. Shkojmë me rrethin e dytë. Duhet jetë më i kujdesshëm në rrethin e dytë Arjani që të arritë e mposhtë ekipin e Kaltër. 50 sekonda dhe 12 sekonda i ka ku. Arjani, 55. Dhe do të arritë të fitoj, 58 sekunda! Goldi fitoj këtë garë, 58 sekonda, ishte shumë afer edhe Adelina, por kësaj rave, Arjani e fitoj këtë garë. Rezultati është
100 me 5000 për ekipin e Kosovës. Për herë të parë, një fitore dukshme, një rezultat shumë diferente e madhe. Të nderuar shikues, të dy ekipet na dhuruan një show të jashtëzakonshëm, por si çdo herë në çdo emision të Supersfides, vetëm një fituese kemi. Shpresojmë që ekipi i katër ndonjë sfidë tjetër ta fitojë garën. Por kësa i rallë, atë kësë është jo. Ndërsa ekipi Kaltërt, me këta do takohemi përsëri në raundin e dytë. Ata që fitojnë, vazhdojnë garen, deri në finale. Ky është kampionati Supersfides. Të ndëruar shikus, miru pafshëm deri në emisionin e arshëm. Faleminderit për publikun dhe dy ekipet. Deri janë arshëm, natën e mirë, natën e mirë.